Aroganca sjell shqetësim të vazhdueshëm. Pas një periudhe të vazhduar kohore, shkakton tension dhe stres në trupin e njerëzit. Shqetësimet si të gabuarit, të qenit i nënshtruar ndaj kritikave ose nënçmimit, humbja e prestigjit, të fituarit e pëlqimit të tjerëve, ose të humburit e gjërave me të cilat mburret, e vendosin atë në një presion ekstrem dhe kërkon vëmendje të vazhdueshme. Kjo është gjendje e tillë që rezulton me stres. Prandaj, shprehjet në fytyrë dhe disponimi i arrogantit shumë ndryshojnë me ato të njeriu të modest. Njeriu kryelart, i cili e kalon gjithë jetën në stres të panevojshëm, në të vërtetë i shkakton dëm trupit të tij. Megjithatë, ai këtë nuk e kupton. I humbur, duke ndjekur gjërat për të dukur superior, vendos veten në një presion të madh, gjurmët e të cilit mund të shihen qartë në trupin e tij. Shqetësimi që arroganti ndjen për brenda, vetvetiu manifestohet fizikisht. Për shembull, flokët humbin shkëlqimin dhe rriten ngadalë. Lëkura e tyre trashet, bëhet e fortë dhe humbe elasticitetin. Tendosja në muskujt e tyre bëhet e dukshme. Duken më të vjetër në krahasim me vitet që kanë dhe rrudhat fillojnë të paraqiten. Goja u thahet, syt humbin gjallërinë dhe pretësinë. Në ndikimin e arrogancës, cilësitë e meshkujve paraqiten tek femrat. Lëkura e tyre trashet, atyre u paraqiten qimet dhe damarët dhe eshtra dallohen në duart e tyre. Lëkura u bëhet e mbyllt. Asnjë aspekt fizik pozitiv nuk u ndihmon arrogantëve për të kundërshtuar humbjen e vazhdueshme të bukurisë. Pavarësisht nga bukuria fizike, një defekt sado i vogël trondit trupin e arrogantit si pasojë e krenarisë dhe jo mençurisë. Ironike, por besimtari i sinqert dhe modest ka efekt pozitiv tek njerëzit dhe nëse ati i mungon bukuria fizike. Nga ana tjetër, kryelarti ka të meta gjatë fjalimit dhe nuk mund të flasë rrjedhshëm ose sinqerisht, e darsyetimin e ka të çal. Në vend që të flasë qartë ose me vendosmëri, flet me mburrje në mënyrë që të mbulojë të metat e veta ose të fitojë kënaqësinë e të tjerëve. Për këtë shkak, çdo fjalë që shqipton tregon qartë mungesën e mençurisë dhe në këtë mënyrë e shfaq jo sinqeritetin e vet. Posaçërisht, kur gabimet e tij bëhen krejtësisht të qarta ose kur i jepet këshilla që nuk i pëlqen, ti paret e lartë përmendura bëhen edhe më të theksuara. Po ashtu, edhe organet e brendshme të njeriu janë të ndjeshme nga efektet negative të arrogancës, si në rastin e duhanit dhe alkoolit. Dhe efektet negative të stresit, si pasojë e arrogancës, bëhen të dukshme pas një periudhe kohore. Bile, edhe specialistët kanë lidhur shumë çrregullime me stresin. Pasojat më të dukshme të stresit janë dhimbje në bark, gastriti dhe çrregullime të tjera të sistemit të tretjes. Duhet të mbajmë në mend se të gjitha efektet e lartë përmendura mund të vërehen vetëm nëse u kushtohet vëmendje. Njerëzit që kanë këto tipare mund të mohojnë ekzistencën e këtyre simptomave ose mundojnë të arsyetojnë. Sidoqoftë, krahasimi mes besimtarit, i cili nënshtrohet Allahut dhe njeriu kryelart, mund t'i bëjë të dukshme këto dallime fizike dhe shpirtërore. Duke u plakur, dallimet bëhen edhe më të dukshme. Prandaj, njeriu kryelart më së shumti i shkakton dëm vetes. Nga ana tjetër, besimtarët bëjnë një jetë të lumtur dhe të qetë, pasi që besojnë në krijuesin e botrave dhe besojnë në paracaktim apo kader. Natyrisht, shenjat të pleqërisë do të shfaqen edhe tek ata, por jo në atë nivel të asaj të shkaktuar nga stresi dhe temperamenti i vrazhdi arrogantit. Në këtë mënyrë, besimtarët bëjnë një jetë të lumtur në këtë botë dhe në botën e pastajme. Vëlla dhe motër, arroganca e shkatron njeriu. Të jemi modest dhe vepër mirë, në mënyrë që të përfitojmë bekimin dhe mëshirën e krijuesit të botrave.